Te drejtim që përshkojmë neve është guri i Lekës. Quhet guri i Lekës sepse është një gur shumë i madh, edhe aty nuk shkojmë dot te guri i Lekës. A nuk shkojmë dot? Okej, me brapo, unë sa po thot, po shkojmë guri i Lekës. Është drejtimi po, është 2 km për këtu, nuk shkojmë dot, do një orë gjysmë. Po ju mund shkoni, ju mund shkoni, ne do shkojmë deri tek balkoni. Aty është guri i Lekës, një gur shumë i madh, e cilin Lek Dugagjini e ka përdorur për malësorët për të betuar, kur një gjë ishte dilemë ose kishte mos marrveshje, malësori ishte detyruar të thoshte, e pa çan qafë të gurë, këtu pra në supë, në këtë jetë dhe në atë jetë, që ishte beje jashtëzakonisht e madhe dhe kërkush nuk e bante në gënjeshtër, nëse po gënjej. Dhe çfarë ka ndodhur? Praktikisht është pak e rënd kjo punë, por pas vdekjes Skënderbeut, kokën ja prenja çun sultanit, se këtu ishte rregulli, ai nuk besonte me letra, me gjëra, edhe këto fotot me WhatsApp nuk funksiononin atko, i kanë çuar kokën. Mirë po, është i mençëm vetë ose këshillet dikush dhe i tha, atyre elitës vetë jeni qerve i thanë, qofë se keni një copë nga kocka e Skënderbeut, është hajmali që nuk ju mund askush dhe e dhunuan varën për fatë keqë. Lek Dugagjini ishte gjallë dhe mori vesh dhe i la porosi 4 motrëve, mos më varros nikon. Kështu që jeshtë një shpela për gurit Lekës dhe legenda në thot që jeshtë helur atje. Bile ka patur edhe tendenca për të futur sepse koha ka qenë që varrosnin bashkë me pajimet dhe me pasuritë dhe njerëzit kanë kujtuar se gjen pasuri. Kjo është një shpellë pingul poshtë e vështirë për të arritur.